filloj ti si e influencuar nga ato gjërat e këqija. Edhe dera që bukur ky sinqeritet i shqiptarëve që kanë dhier ti, sa më preke shumë nuk e fasova. Unë e fasova. E fasova. Thank you.
Ja, shikoni se çndinja malli janë ndjegur e përvoluar dekada e dekada me radhë. E në këto çaste, më shumë se sa fjalët, flasin për qafimet, puthjet, shtrëngimet e duarve, sytë dhe lotët. Me kamerën tonë, ne fiksuam disa nga këto momente intime.